Hej, përshëndetje dhe mirë se erdhët në videon e dytë të trajnimit të Facebook Ads Albania. Shpresoj që keni marrë me energji, me entuziazëm piknisjen në këtë fushë. Pa humbur kohë, çfarë do bëjmë në këtë video është që do hapim një llogari të re Facebook Ads, pra në Ads, një Ads Manager të ri. Tani për disa prej jush sigurisht që ju mund ta keni gjithsesi të hapur Ads Manager, kështu që në rastin tuaj nuk është e nevojshme ta bëjmë të hap, kështu që mund edhe ta anashkaloni këtë video. Por, nëse kemi një llogari të re dhe po hapi një llogari të re, qoftë edhe nëse keni bërë reklamë më përpara në nëpërmjet Instagramit drejt për drejt, thjesht keni vendosur kartën aty ose direkt nëpërmjet boostit Facebookut, thjesht duke vendosur kartën, mund të jetë e dobishme që të krijoni një llogari të re. Kështu që pa humbur kohë, kalojmë tek ekrani im për ta shpjeguar gjithë këtë proces sa më mirë të jetë e mundur. Okej. Okay. Pra, aktualisht kam hapur një llogari të re pro, vetëm në mënyrë që ta nisim çdo gjë nga e para, pra mos futem tek llogaria ime e cila është me 1 milion llogari të ndryshme brenda, kështu që nuk dua t'ju konfuzoj. Pra konkretisht çfarë do bëjmë? Jemi këtu tek kjo llogari e re dhe së pari një herë do ndryshojmë pak personalisht nuk më pëlqen ta shoh në gjuhën shqip, kështu që po ndryshoj gjuhën këtu ta vendosim në anglisht. Ndoshta për disa prej jush ndoshta kjo nuk është më e mira, por që gjithsesi pak a shumë është e njëjta gjë. Pra, në momentin që jemi në Facebook, çfarë do bëjmë? Pra, gjë e parë një herë kemi një listë, le të themi kontrollesh këtu nga në të majt dhe kemi edhe këtu një menu në të djathtë sipër, pra të cilën ku mund të aksesojmë të gjitha produktet e Facebookut. Pra, Ads Manager-in në këtë rast ne mund të aksesojmë nëpërmjet këtij paneli në të majt dhe këtij paneli në të djathtë sipër në fillim të faqes, okay? Tek paneli sipër në të djathtë në fillim të faqes, mjafton të bëjmë pak scroll poshtë dhe do shohim Ads Manager, okay? Dhe gjithashtu në panelin në të majt do shohim edhe këtu Ads Manager. Nëse i rikthehem shqipes, pra po e kthej në gjuhën në shqip, që mos ngatrohen disa prej jush, se e di që disa prej jush e kanë në shqip. Pra, nëse e kthejmë në shqip, pra do ta gjeni, shikoj më poshtë, aktiviteti i reklamave së fundit, okay? E njëjta gjë edhe këtu, pra aktiviteti i reklamave së fundit. Tani për hatër të le të themi efikasitetit të trajnimit, unë do ta mbaj gjuhën në vijim në anglisht, jo për arsye sepse nuk dua ta mbaj në shqip, por sepse shumë terma të cilët do përmendim dhe të cilat përmenden edhe në kontekstin e gjerë të marketingut online janë në anglisht, për shembull pay per click, cost per 1000 impressions, pra terma të tilla, të cilat është më e dobishme të mësojmë në anglisht si terma, dhe të fiksojmë në anglisht në mënyrë që të kemi qasje jo vetëm në tregun shqiptar, por në të gjithë tregun ndërkombëtar. Dhe kur unë flas për diçka në unë do flas sigurisht në shqip, por që termat të cilat do përdorim thamë do jenë në anglisht, okay? Pra pa humbur kohë shkojmë tek Ads Manager dhe momenti që klikojmë Ads Manager për herë të parë, do na dali siç e shihni një tabel këtu, duhet të japim accept dhe done dhe automatikisht kemi hapur llogarinë tonë të reklamave. Është kaq e thjeshtë për të nisur, okay? Është kaq e thjeshtë për të nisur. Tani normalisht teksa fillojmë dhe bëjmë reklamat e para, Facebooku do na kërkojë disa të dhëna, do na kërkojë le të themi kartën e kreditit, të debitit, atë që po thonim, do ketë disa informacione të cilat duhet shtojmë në reklam në accountin ton, por që piknisja është kaq e thjeshtë, okay? Pra, më përpara Facebooku ka pas madje më të komplikuar të hyjë edhe të krijojë një llogari, por tani është shumë e drejtë për drejtë. Mjafton të klikosh Ads Manager, të krijosh llogarinë e re dhe ja ku nisëm, okay? Tani teksa nuk e di pse nuk po bëhet lot në mënyrë të plot. Okay, ja ku jemi. Pra teksa vijojmë me le të themi me mënyrën për të kuptuar se si funksionon e gjithë kjo procedurë, do mësojmë edhe se si të menaxhojmë Business Manager, që është një moment tjetër, por për momentin çfarë do bëjmë dhe nga do nisim, do jetë pikërisht në mënyrë, pra le të themi të kuptojmë se si funksionon e gjithë kjo infrastrukturë që kemi përballë e Ads Manager. Për këtë video po e mbyll me kaq.
Në videon tjetër do nisim dhe të shpjegojmë hapat e para të menaxhimit të një reklame ose një fushate nëpërmjet Ads Manager. Shihemi në videon tjetër.